24 orët e fundit, banorët e fshatit të Zejmen në Lezhë kanë qenë në errësirë të plotë, shkak është bërë dëmtimi i Fidrit që furnizon këtë zonë dhe disa fshatra për rreth. Banorët ankohen se po përballen me ndërprerje të vazhdueshme të energjisë. Ata thonë se kjo situatë vjen për javësh pas një arsye, duke i kërkuar OSHE-s që të marrë masa ose në të kundërt, do të ngrihen në protesta pasi kjo situatë po i penalizon. Ka një muaj. Një muaj fikenis, kush ndaj pagune ato frigoriferat e lavatriqet e gjonat në shtëpia? A pagu shteti, se shteti i merr lekë blek dritat. A bo me kalu pak, e, ti fikim dritat, thot. Tash, qa? Por ne, jo shtesuse, po janë shumë shtesuse. Jo për fshatin tonë, për tanë zonës, tojnë një më fshatë, no. Unë nuk e di, janë në bitrovët me i frenë. Edhe, me asho, aj, me bo me kenë që ashtë stuhi, ose është ka problem, aja punë, dakord, se sot nuk më t'i dhe më fajë, se ka kenë një fije shirë, kanë pas një fekve të veta, rrës nga dy javë një mujë që në në fikë herë më sëret, por në në fikë në një kohë që nuk ka pas asë një lojë rësirë të më fikë. Të duhet jenë nërprerje për kufizim mi avan diku i zone tjetër edhe mori fund. Po drita shumë problema, ka herë vinë, ka herë hikin, a shumë problem, po në dritat, ka herë, a ku përën, vinë i orë, mas i orë shikin prapë, u është gjithë gjanë prishën dhe gjithë gjanë prishën, për zotë, shumë problema. A nuk ka si lështë qëtësimi, me drita jena ultra model, në nështëp 24 orë për drita. Për drita. Ka lëzat. O, shoko, i gjithë këli mirë si kam, aja bo mizë, mja helëshenit, e nëshenit se hanë. Nga OSHE në Lezhë, bëhet me dje se që nga shfaqja këti defekti me zditën e së mërkurës, është punuar intensivisht duke bërë të mundur edhe risjeljen energjisë në zonë.